Po ajo që du të them është, se kjo është debati i fundit që unë ja ofrej mundësin kandidatit që tjetë në nivel, sepse ky nuk është niveli jam mirë debatimin. Mirë që të fundit s'ke orë. Ajo që du të them, kam posë në arshtu. Ju të dyve që keni ardhë në debatin. E ka qenë arshtu e tjetër. Por dhe të fundit për baletajë. Për dhe sa qytetarit nuk mujë mi shpalos projektet. Së mund mi të regu për 4 vite që kemi bon. Dhe në munges thoi kandidati meret me qështje tjera, unë nuk jam këtu as për t'i maltretu ata që nuk dëgjojnë as gjanë, dhe nuk jam as unë pa unë bikohen me një nivel i cili nuk është niveli jam, dhe këtu në vend temin do t'ishte mirë tjetë një kandidat si ajë, që gënjeshtën me gënjeshtën, shpifjen me shpifjen, investigimin me investigim, dhe ta lujnë rolin e prokurorit, kështu që unë sot do të thonë jam për ta respektu institucionin e juaj, për ta respektu qytetarin dhe t'i kërkoj qytetarit falje që ne për kundër vullnetit që kam, për kundër vizionit që kam, nuk mundet sepse nuk ka këtu klim për ta prezentu sepse kandidatin munges vizionit shpif, munges vizionit hedh poshtë, minën, injoran mjek, injoran mësus,